Çfarë tradite profetike duhet ndjekim kur vendosim emrin e djalit? Nuk është se ka ndonjë transmetim se si bëhet procedura e vendosjes së emrit. Thjesht prindi, babi me mamin, babi vendos vulën, po në konsulencë etj. Si ta shohin ato të arsyeshme, ja vendosin emrin fëmijës, kaq. Jo, po duhet bërë bukvalja. Çfarë është bukvalja? E bëshin një si tip kështu, e futshin lekun aty mrena, edhe kujt i bitet, a e topi lekut, a i kishtë drejt të deklaron të emrin. I kemi arrit dhe ne ca gjona, i kemi mësu. Faktikisht kjo është e sakt në transmitimin e gurrës e ignorancës tonë shqiptare, pra gurra e ignorancës është shumë e fort, tuke ne shumë e fuqishme, ka goxha perla, dhe kjo është një nga perlat e gurrës së ignorancës tonë, por faktikisht në fejnë e Zotit kjo nuk ka si lojë gjyë që të egzistoj, fare. Në Islam, një emri i mirë për fëmin, që të ketë kuptim të mirë, që tjetë motivim për të dhe tjetë identitet për të kur të rritet të kur tjetë një jetë, edhe me bismillah, edhe ka që baron gjithë shka dhe nuk ka nevoj për procedura, për me thirë njerëzit, se do i vjetë emri, e kënë ngratë, e palagonjat, kjo bukvalja, e ku të gjion këto muhabetet, se egzistojnë.